Mendoj që është moment shumë i rëndësishëm, edhe është moment ose treguesi i seriozitetit asaj që ka ndërmarrë zoti Berisha. Dhe që e tha që në nisje të kësaj, le themi të kësaj çështje, kur tha unë do merrem personalisht me këtë çështje dhe zoti Berisha nuk e ka trajtuar fjalën e tij. E bëri pa dinë dhe ja ku jemi sot gjykata korreksionale e ka pranuar pa dinë. Çfarë do të thotë që e ka pranuar pa dinë? E ka pranuar pa dinë. Sepse këtu ka shumë paqartësi te kjo. Atëherë në informacionin që un kam është që padia është pranuar, pra qëndron si padi, por ajo që duhet verifikuar, pra ka disa hapa derisa shkojmë le të themi te gjykimi dhe hapi i fundit. Po cili hapi i fundit është vlerësimi nëse imuniteti i zotit Blinken e lejon apo jo përfshirjen e këtij në këtë gjykim. Dhe mbasi të bëhet ky vlerësim ka dy momente, ose zoti Blinken thotë që un përtej imunitetit pranoj të marr pjesë në këtë gjykatë, ose duke përdorur imunitetin ai refuzon përballjen me gjykatën. Nëse zoti Blinken duke përdorur imunitetin refuzon përballjen me gjykatë, atëherë çështja bëhet e pamundur për të vazhduar deri më tej. Por për aq sa i takon zotit Berisha dhe le të themi pretendimin e tij që ai është i pafajshëm në të gjithë këtë histori dhe që deklaratat që janë bërë janë shpifje, deri në këtë moment zoti Berisha mendoi që e ka ezauruar totalisht atë që ai mund të bënte për të drejtën dhe për pretendimin e tij për pafajësi. Por kjo nuk e bën Berishën të fajshëm apo të pafajshëm. Kjo nuk e bën të fajshëm. Por as të pafajshëm. Pafajshëm sepse vendimin si thuash e ka marr sekretari i shtetit për informacionin që ai ka në lidhje me zotin Berishën. Zoti Berisha në një akt të paprecedent dhe besoj këtu pajtohemi gjithë, ka ndërmarr le të themi një akt padi ndaj njeriu të dytë më të fuqishëm të Shtetit Bashkuar të Botës më saktë, që është sekretari amerikan i shtetit në këtë rast, që është zoti Blinken. Dhe kjo pa diskutim që do futet në analet e politikës dhe po edhe të doni edhe të jurisprudencës. Dhe prandaj dhe ai avokati i njohur atje e ka marrë këtë çështje sepse është çështje ndër të tjerë është çështje prestigji. Pra të ngresh një padi ndaj numrit ndaj njeriu të dytë më të fuqishëm të botës. Këtë ka bërë Sali Berisha. Dhe deri pra aq sa zoti Berisha i mundson drejtësia, hapa drejtësisë zoti Berisha është le të themi totalisht i ezauruar me atë që ka deklaruar publikisht që në 17 maj kur doli mos gabojmë vendimi i zotit Blinken për kjo nuk është për largimin e tij. Koka, kjo nuk është çështje kreshnikësh, ë? Nuk ka një Berisha në këtë rast, po sfidon zoti Berisha do merrte fuqishmin e botës e tjerë. Do thoshte unë spyes për Amerikën. E kundërt është, vërtet zoti Berisha tha që unë nuk e pranoj këtë akuzë, kërkoi informacione zyrtare për atë që është bërë, deri në sot nuk i është dhënë asnjë nga këto informacione. Zoti Basha pretendon se i ka, por nuk i thot. Por zoti Berisha, si njeriu i akuzuar i drejtë për drejtë, është edhe ajo le të themi prezumimi i pafajësisë. Deri në momentin që nuk ka një gjyq përfundimtar që e shpall zotin Berisha fajtor, madje as në Shqipëri nuk di të ketë në nisëm të kësaj natyre, atëherë zoti Berisha është prezumimi i pafajësisë.